degjenerojsh atë djalë. Edhe nëse me e kap, ara nuk e nuk i bëj video si ju ke bon ti. Se nuk o djalë me mu degjeneru ajo vëlla. Ajo djalë më rraj, ka hangër bytha me mua. Do me mat mu forcat, kom për ta rrah. Me one million, me one million ke probleme dhe me one po, million, a djalë i mirë për zotin. One million me e kap ku, e për, e ngulin makinë, e, e, e theri, tana gjanat ja bëjmë me zonë. Problemi po nuk i bëj video kusho. Video nuk i bëj o kusho ku në. E dy në në tipave si i ke rrafti për shembull me video. E thot, si ka thot Sami? E, mu, thot unë thot kam qef me ia fut shishen n'byth dikuj thot jo me vra. Vlla, atëra atëra kalon pedofillik ajo punë. Unë nuk jam jo, pedofil. Jo, po sa familje, po ku ka degjenerim atë mos me fut shishen po, Po ti me fut shishen n'byth e ngoje po kara. Po mirë, po tash arrohet se kush apo arro, gjë gjë gjë. gjë, O bro, Tani tani do të kundërshtoj veç për diçka, po si shok. Jo me të kundërshtu kështu, shife. Po, ai ai individi që gjë, gjë, individi që thotë Sami arro. Arra shumë fuqishëm, e din. Edhe prap del e bën si trim. Po e rrahe prap ka me bë të njëjtën, po detyrohesh me fut shishen. Ora, okej, okej, ngjo mu. Të di se të kuptu, o vlla. Ndall parë shishen n'byth ja. Ama se ti ke qenë TikTok në atë kohë kur e rra, se ti i din gjanat më mirë se kurrkush. Ora, okej, okej. A i din senet? Ngjo pak me vëmendje, ngjo pak me vëmendje. Shishen n'byth futja një race të huaj, jo shqiptarit tonë më bish, si e ka fut. Po sa shqiptari si çka familje. Momentin se ti ja fut një shqiptar shishen n'byth, dije se ja ke fut vetit o bish. Po mirë, mirë, prit disa pak. Ja ke fut vetit ku dush se. Atë kam vlla, atë kam vlla. Ja ka leganosë. Po atë kam vlla vetëm i diçka. A i thu shqiptari një njeriu që del e sha fëmijët dy vjeça? A bish, tash na e kena kryqëzu Jezusin e në në kry, jo, na e kena kryqëzu Jezusin e ka fal. Jo, ata palestinezë. Po po po, na katolikët, na, na, jo jo, na, na. Feja katolike ka kryqëzu Jezusin e ka thënë fali Zot s'din çfarë bën. Nuk kena punë me ata, na, na na të po për po, po tani ti e ka thua pra më ka shajt a falet. Po falet, po po si falet. Jo, ore. Rob po falet. Për familjen s'po për, është ke kush kam shaj. Dikush e meriton faljen, dikush e meriton faljen, kush e meriton faljen, okej. Amo unë për veti, nëse me e kap shiftin e Rasimit ose shiftin e dikush më ka, më ka shpërnda ose më ka prek në familje, unë veç e kapi qështu, e them aty kom shi rob, thuj pak publikut po mi ke shi rob, ik mos merra më me ta. Shikesh, zero. Nuk e prek. Jam strateg, thot, jam strateg. Kështu ba. Mo ke o strateg, nuk ka problem, nuk merra më me ta unë, e bo prap gabimin, mrapa ja shi rob. E, mua të bandit, e të së e mua, i kam shefet, ja dhe në ba. Po okej, okay, mora vari ka në kush eh, tash. Eh, nuk bën për shembull, nuk bën të veprime si thotë shishen n'byth shqiptarë. Jam tregu budall se po, do të më fut shishen n'byth të s'flasin më. Oh. Okej, okay, më tash se cili e mendoni vet vet ju po. Po del thotë më prën besë, o vëlla. Të të thonë ty, o bandit, jam të të ardhë për 5 ditë më ketë ndera shtëpisë, 5 ditë jap po, u të vjen tu ti më prën besë. U të ta thonë për e donë që mbjesën, së për 5 ditë më ketë. O vlla, o vlla, ti ke bën mirë. Sheve sa ti. Jo ne ne unë se jam të fol që do ta bash ti. O vlla, tani se ti ti ke bën do veprime në TikTok, o vlla, tani si i ke rraj njerëzit. Po s'kam qenë me fol hiç lënë mua. Po jam ajo, ta them unë. Ti ti nuk ishte unë nuk jam dakord me ty që janë shpërnda videot. Ti ish desh me majt videot, momentin që ai del të prap. Okej, okej. Shpërndaja. Okej, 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 okej. E moment rrohin e parë që bën TikTok prej meje, se ka kanë edhe para për meje kanë pas. Prej meje, të parë, prej meje, momenti. Në Itali. Po. E di ti që unë nuk kam kanë të i bën video kur s'kam shku me rra për shefit tan, e kam rra të parin, edhe të dalë prej ashensorit, më ka kujtu i kam thonë po, Nuk ka kujtu Kosova, biles. Mirë, mirë, prit, prit, prit. Si kam ba video pasha i këtë kafe, se pijet mërë të ndasëm, si kam ba video, s'kam pas qëllim. Nga që kisha do vllezën të Kosovës në zemër, kam thonë në ti shokut, prit ta rrojmë edhe pak t'i çoj videot e çunave në privat. Edhe pala ke prej Kosovës, funit, parin. E kam marrë video me veti. Kam marrë shpi i lumtur, kam fjet një dy motorë se kisha javë pa fjet, kur jam çu kam gjet 500 mesazhe në WhatsApp të më thonë banditi, tjerë të shokët e mi po marr diner pse nuk na ke marrë me veti. Po për çka o vë, si s'vjen turp me shku me të rra filanin. Kishte dalë ai individi, kishte thonë a shini çka më ka bë po, e kam rra haronin, ja kam fut thikën bele, e kam myt. Unë isha dalë, po s'kisha pas një video që e kam pas për shok, jo për TikTok, a din? O shok isha dalë unë i rrahin aty, e që mu shep menin popit i cili fitoj. Veç kur jo që s'vidin mrapa ishte në tokë të shkel si dekun. A, burr, bandit, nuk e di sa kupton, ti këtë bo me kurva, jo me burra, harroj e këtë. Pa pra me Kishte dalë ai të thonë, individi se s'do me përmend emrin, mos e përmend se s'm ka përmend mua dhe s'kam qejf me përmend. Kishte dalë individi të thonë e kam rrah, unë Aronin o shok. Më që kur kam hinë lart ma kanë bërë qatin zi, e të vafshin krah therit, legenosi. A, ku ku për më. Po mos ju si vite del ti kesh, del ti logët, të kanë rrah, thotë, ka më rrah, kam rrah. E se mu shemenën di. Rob shime të thonë drejtën, dajak meritojnë krejt shtasin një live. Edhe Po shtasin edhe unë pasha familjen e meritoj, veç se më duhet më rujt se më pa... Mm. Se, Dajak dhe në fund vdekshën rob meritojnë. O, shok, edhe unë e meritoj, edhe unë, edhe unë i pari e meritoj. Vallai shok, Pasha i dhe unë ka bë si pjellë në unë me lek më ka lypin TikTok o burr. Ja rob deri para se më dal TikToku, ka nejt ka shin shyrat me mong fumele më po, mos ja shirop në pjellë apo. O, mi mramo, bandet që bone. Ore, nuk ka të keqe me ba lek në TikTok, ban lek në TikTok o vlla. Ban lek në TikTok nuk është asnjë sen, po ban lekun të shpreh talentin. Të bo humor, të knu rap, të knu me qyteli, ban e lekun me Po, sa? talent tonin. Nuk ka Përshëndetje. përshëndetje Sam. Bandit, bandit. Mirë, ç'a bën, si kalove? O Selo, si je Selo? Sam që bone, a je mirë. Se të folja po Ja, të mirë. dhe në zonë. Man like Sela TBA. E, po si ka mundësi në natë katët më i mirë kam jam unë tash për tash. Bila mi rrum. Ah, që, që tash ja ki qëllu. Ti je ma bes premi, o vlla. E, edhe 10 Ma vjet i shoh të mirë. lut. Edhe 10 vjet do të shoh të lut domina. Mërlan, mërlan. Mërlan. Dhe me këtë plakën lërisht ato lut me bles? Ambur. Ja më mborë kjo s'dje madhe mborë. Po më doket, po më doket që po të shoh te ato lokalet e italianëve që janë ulur në katër pleq Po ban, tavolinë. po, po ban edhe kafja 40 cent ban duket. Po Sam, ishin do ishin do kafe italiane kur ishin do pleq, po dalshin jashtë me dër gërvishje në dorë edhe po po ishin kështu. Ma I bes ka premi e tha për shaka më ke malo legena, e tha për shaka. Ma o sa më tha bes premi? Po për shaka e thash po ishte. E pra, po kallzoj se Maru nuk knaqen krejt. Tha. E pak djalë ka besa në mu sa me këto për E po ka dhe më ka taku i sin herë, më sa pa pas besën, më ki taku një 2-3 herë, 4 herë më ka taku, betom se maj mensarë, për që? E më ka rëzit. Selën ma ki ma ki mërzit një herë. Ken? Si e bes prem? Selën ma ki mërzit një herë. E Selën, po Selën kam e myt, më kush krejt kam jo. Sela i shkon djali i mirë. Sela i shkon djali i Veç mirë. ki ku Sela vesh ki sa i mirë kujdes më Aron pas, se jo, na se bolli mirë. Aron, ki kujdes se na Kosovarët na më bo me na prejnë bes dikush jem shumë të këqij. E, Këtë, këtë Selën, a ka njeri besën njeri më sa ka nuk? Banditi e di mas mirë bile. Se e ka thonë vetë, ju dyni pandashëm. Pyete, pyete Selën, ke ke a ke njeri në botë besë sa ka mu pasha rëp, s'ka ka shumë, ose di pse ka ka shumë mu, nga që janë njerëz. Sela ka marrë rrezikim jetën për ty Aron. Normal që du me ditë me Po për pasur. shkak të familjes po marr jetën teme se se afrohet kur se. Po di. Sela rrot shtëpisë e ka e ka fut jetën e vet në rrezik për ty. Jo për Tham mu. bandit, i tham. Fute po se dhon për ditë për ta. Ma bro. Ato desh më taku një femër, i tham Aronit. Jo, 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 kush, kush, mo, mo, mo. Jo pse, më thot mu kam të taku me femrën, i thot mos guxo pasha familjen. Ja, ja, o, o Sel, aty janë gjanat më të rrezikshme. Nëse do me të pret dikush mbes, që ty të pret. Për zotin që ku ke, pa që ku ke to. Edhe mua, Për edhe qe mua. Për vitet tonë, Edhe- femna jo. Me femna kujdesër. Edhe halla sa me shku me dek për femën, më zia e jetën. Edhe mu ma kanë fut, edhe mu ma kanë futi femër kam shkruar, më shë, shasëm shënda për WhatsApp. I them hajde te baza. Jo, a di çka i kam thonë si, pa me kamerë që ndush me to me kamerë. Mu ta ku O Sam, i them për me kamerë ba çfarë dush me ta, edhe ti publikoshin videot pa e lesh, po me u taku jo kush. Por e ke kisha e ke kisha publi- publiku se s'm kishin interesu për pekëshyrin burrat, për çfarë ose qes. Për femna është ai. E, o, o bandit. Gja, hape pak zonin bandit. I kjo është e fort. A, ka iku bandit. Osama je këtu? Po, po. Your mobile phone Unë po. is not connected to the LIX. Duhet një femën të utall me mu në live, të po shaka një femën, e më thot mu kam një video Selës Lakuriq. Apo një? Të bon shaka. Kom pa. Po shakët e familjes unë e mora seriozisht e miku të unë. Mirë, po tash kur kishte dalë kjo çika, prit, kur kishte dalë kjo çika prej live-it, Kë? të kujtu po seriozisht, i kishin shkrujt 1000 burra. 1000 burra. Apo një në sanë? Po. 1000 burra i kishin shkrujt asaj çikës të i thonë ma ço video në sel, sas një femën. Vetëm burra. Tash tash ku i runi më shumë e më harën e sel? Cili është ai person që i runi më shumë e më? Unë për këtë familje si di ku i ruam, më ruam problemeve të vjetra para TikTokut. o, Okej, po pra, çdo du me ditë. Ku i runi më shumë e më? Për TikTokit të thona para TikTokut. Për gjithçka, për gjithçka, për gjithçka. Problemeve para TikTokut i ruam. I ruan folmi. Okej, ti I ruan apo që thuaj Okej, ti folmi. ruash problemeve para TikTokut. Po. Po, Sela? Tela ku ku i botë se ruhet, veç Jo, mos e më ruhet, ruhet se ruhet Sela, se më ruhet na shteti i ruhet shteti, veç shtetin ka frikë në botë. Ja me shtet. Po pse si ikni në Dubai o vlla? Shok e keni këtë. Kush more me ikë në Dubai? Unë me se të prit me dalë me i kap kam akom çdo herë. Po masi ti kapsh atë, pse s'po ikni në Dubai? Shok keni në Ja, Dubai. ata kanë Unë- shku një marrë Ara- shtëpi me sira nder shtëpi sa të në të folë, si thotë. Unë kam një, unë kam një me u lut Samit me i ka Dubai, që ne na rënd kalosh të mirë. Kush? Ose në Dubai, po i ratë sepen sepen. O Sel, ta Sel, ta kom premtu. Kom thonë divorco me Aronin, hajde të unë këtu. U kry, u kry ta thon. Për zotën e Se madh. kështu e marrim, e marrim edhe Aronin tani. A është i mirë bandit. A është djalë. E, e në burg më shok, po bandit me na pa po në burg. Ton ditën unë të bëj shumë muhabet intrigash nëpër burg, më shok thoke, unë marr kam unis me ura. Prit më shok tash. Po e disha se marshave italisht o burr, të GÇK ashtu në hajde. Ta notën të shohën, kjo është një një myt këtë. Qua na thot, jo jo prit, i pusim ta dy bo. I thash, mrapa kur të mesin vetëm. Atë e bën A keni a keni A keni më një dhomë me njëri tjetrin, ha? Po inshallah. Një dhomë edhe kena shku shumë shumë. O Simon. A njeh Simonin o o Sam? Ai hasmi jam, mi xhabi. Po, më thon faleminderit jam i shpifur. Tani ti mos e me shpifur mundesh me ik mos më pa. Vetëm i kë, vetëm i kë ma ka pru shpirtin më të unë, mi xhabi me po na sjell Samin në një episod. O Sam thot kë të mi xhabi be Martini, pse s'po na vjen një episod? Thuj Mixhes Bib, do takohemi në Big Brother në Kosovë dhe do rrefemi shupjakën e së Po, a ma merr hakun o Sam, apo mi vjen për mua, sa ka po presion. Më ka bo presion o. Të nata së raxhife. Qa keni më, qa keni më vajza, qa keni? Ju më kanë vitamina D sot apo si si është problemi juaj? Po diell. Ma lej, kam ndru numrat, mi ka marrë policia krejt unë, me lloj. E pa të më fillu me boj program bukur, pa të marrë këta me më kap, mu, ha. Po na e prishën plan. E pa të pati o o bandit, Qa? atë filmin që zoom me Bacen Bib. Në lori. A, po sa sa të u bon për famë ditëve sot, do vlla. Pa ishte shakaje, më ishte film. Jo, Sa episod shakaje, mora je, disa famë të kishit marrë, mos të kishit qitë ashtu. Bëhet mirë se shit. Po e kena shit, more. E bëhet mirë se nuk e bëhet fail. E, po na fillon të na shoh, se na kem të marrë këta. Edhe çfarë është kanë pjesa dy? Tani rren bacen e, baca Bibi rren Martinin i merr lek dhe me më marr me marr gjakun, e shkojnë e shëtisin në Dubai, harxojnë tan lek mos femna. Si? E ja marrë këtyre. Sa fal. Ka bon ashtu tham? Ha? Ka je në Europa, në Amerikë, ku je? Valla midis Dubait edhe 3 ditë më kanë metë se mi kanë dhënë 7 ditë. edhe 3 ditë tani mas 3 ditë të lëvizi. Ke me dek mas 3 ditë se dhe unë e kam pas të rëzi, se mi kanë caktu datat edhe mu shpesh. Jo, jo, lëvizi, lëvizi mas 3 ditë, se mi kanë dhënë 7 ditë me më kap këtu e mas 3 ditë tani lëvizi. Ore, jam shumë i fiksuar. më. Ik para kohe. Ja, i, i bëj 7 ditë, s'ka problem. Jo, për zotin Dubai me që kam një. Bën boll. Atje me shpone me upin qesat. Ta keni me Dubai. Ky Sokoli rrin Dubai o kusho. O Sokol, ma qeni dhomë me qira atje se më të ardhë. Ku të Lucifer. Baj, baj e gare, o Sokol, se men sa kam me i për Europë, po. Në Dubai, Dubai do të me kenë shumë i, shumë i, i qetë për me jetu aty, o burr. Do të me kenë zot në rujt. Shumë i qetë, Po, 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 të smunesh me bo si gjo, më thonë. edhe edhe në- edhe në Dubai, edhe në Dubai kërset ajo kishin çdo Po, shtet ra, botës. zot a ke primen më burr. Rrehen Pakistan me zveti, indian, të zit, Po pse Salamitet. të të rrehen? E, si i ke fut qështu a, kusho këta në dritare? vetë shqiptarët janë Po, bëri janë Dubai, turp këtu. Se shqiptarët kanë ardhur këtu prej hallit. S'kan ardhur më rraf. Rrehen, për pse tonë si s'go të kush më preka? A pse? Tonë s'kum ni që një shqiptar i ka ra një shqiptar e një tuj. Që 20 vjet që jem. Ashe, na, na, na trima më shok ku s'ka lizë, se ku ka lizë se na trima hiqë. Po, pasoja nga shteti. E kuptoj ose po e kuptoj? Në pjesë. Vesh, ve, ve, vesh, vesh, ve, për shembull këta si ikun nga Shqipënia në Dubai vesh me umshajf ikun apo se tutën më në Shqipëni. Po s'ka, është normale më burrë edhe më pa shkretit me me ikë Po prej atje me bandit, ikë. po bandit edhe bandit edhe prej prej Anglisë kanë ik, janë ardhur janë mshef këtu, mos harro. Po normal se kanë iku, vin me umshajf atje valla se tutën. Janë më të sigurt, janë më Po sa ma aty prej ves Dubai, aty i kthy çunat për Europë, ë, në për burse. Aty i kthy. Kush do i kthy? Dubai, po ka kthy, ma ka kthy shoki tash pa shok. Ka një të kthy, janë të janë të kthy do vaj karsa që, që s'kan lidhje me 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 asnjë gjë, burr. Se nuk di me i bën gjanat po thua. Ka mundësi si e kthyn atë klevjen o vlla. Taf taf, me apat letra ajo ky djali. Jo, jo, Klevio, Klevio ka ardhur vetë në Shqipëri, o bandit. Nuk e kanë kthy ata. Ka kër, ka kërku mu kthy Klevio, ka kërku me ardhë mu, mi, mi rregullu çështjet atje, edhe ka ardhë tamam si duhet se mo- mos mos me pa ardhë vet me dëshirë se kishin lënë më me hin Dubai. Ti po thu që vjen prapë në Dubai me dash kur lirohet. Si të, si të kryen po. Po s'ka shumë herë Shqipëri, tek muj ka një kthymin në arrestit. S'ka Jo, shumë Shqipëri. jo mos e akuzojnë edhe për gjëra të tjera. Akuza është tjetër, shoh sa me çfarë akuzohem unë valla. Çfarë është me të konkret thash, unë akuza ke bërë ti. po. 6-7 muaj, 6-7 muaj të bë prarë. Jo për zotin e xjerrën edhe shtëpi prap. Mua e më s'ka të kalu para vitit të jo se ka fillimi. Po në Shqipëri janë ligjet e këqija edhe ajo i thonë që marrën, e di. Këta të thonë që nuk e lirojnë pas 6 let. Edhe nëse keni vrejt një, një, një gjë, a, kur ka ardhë Klevio, ka qenë i shoqëruar, po s'ka qenë i lidhur. Nuk e kanë apo, se kanë lidhur du, e kanë vu do kështu, do lesa, nuk e ku shqiptë. Jo, jo, këshyre, këshyre prej avion, aeroplanit kur hyp në makinë, i ka durt e, e lira dhe ka një shishë në dorë, këshyre mirë. Sa kam vuri, po. Klevio s'ka qenë i lidhur. Okej, se ndoshta për Dubai është e lirë. Çka? No, e kuptoj sepse ndoshta për Dubai është e lirë, ai s'kam se me lidh. E lidhin këto kur vinë këtu në direkt. O vlla, kur ka ardhur kur ka ardhur në Shqipëri unë po them. E kuptova pra Lidhen, gjatë ja. s'ka edhe më thon Dubai, a ka shoqëru Dubai, nuk ka pse me lidh se për Dubai na e lirë. Nuk e ka shoqëru Dubai, kanë ardhur njerëzit prej Tirane e kanë marrë. Ah, okej, okay, s'po e di se. Se kërkesën ja ka bo Tiranës, nuk e ka bo Dubai. Për mendimin tam Shqipëri nuk bën burgaj. Ka në akuzat, i ka do akuza, po i ka vetëm akuzë. Pa prova, pa sa. Është jo. Sa ti ka shok, burg s'ka për to. Kur ti vdesin shok, tani bon që s'ka. A ke ble burgun e Fierit ose? Jo, në s'blej burqe, po... Ti e din, Po të ti nresh e një din çka vetë. bëj. Ti, ti e din çka bëj kur ka nevojë shok që janë në burg. Unë e kuptova pra që unë unë ti e dim se do të me ble burgun. Shqipni rob, vetëm do ju pi ujë levo. Diku gjithë kuj, sot pak njerëz. Po po flas nga çka kam pa, e di. Po po diku ka pa pi, diku është gjithë kuj pi të ujë sot më pak. Sa ke? Si pi s'pi ujë leku sot në Shqipni, po s'po di diçka tjetër. Do të dhaj pije, por do të më kanë dikush, por se sa merret leku gjithë kuj, se normal, a logjike kjo. S'ka, s'ka nevojë, s'ka nevojë as leku më përdor. Ka herë bën punë edhe Bravo, ka herë mjafton, Rreu mjafton të të valla, me. rreu të valla, mos e ka sa lule zona shok, rrem punë tua. Po shan. Njani më rrem punë tua valla, s'ka do me të shaj tash. Dhe me çu lule i sha, sa pa lidhë, gifta. Dhe mos na shojnë, tash janë- ata janë bën giftet janë bën edhe për vajza edhe për meshkuj. janë të i qu me qëllim aty aran pse Ah, okay, se s'po i thojnë pse ke pse ke pse ke hi me Semin live, që ja rapt. O bro, s'kën mu nuk më thotë Kaj për pse ka, kemi në Semin live, se s'm kontrollon mu kush më ka hyrë në live, e kam kuptuar. As Po vam ty nëse- respektin që po të provokojnë. Jo, jo, nuk më provokojnë fare për zotin. Zero. Për ty, jo, vetëm për ty se se më pro, se më provokojnë. A je vetëm njeri se, se kurrë s'm ka thënë pse hym me Samin live. Ndoshta kam hi me me dikë tjetër, më ka thënë pse kemi veç me ty, kurrë s'm ka thënë pse kemi me këtë live, ali. Mirë shumë. Se ma njohin karakterin, e ma njohin fytyrën, e dinë se kush jam. Ose çfarë po bën pusho? A mërsite. Do të më po së s'najta shumë jashtë se shi i madh ka ra. Ka dhënë, edhe në kamë. Se kë, okay. Po nuk shaj më, o bro, e lemon. Je më shoh çfarë vlen me sha. Po po për zotin e mos. As Ja vlen aty ka vlen. s'kam kohë me shaj tarop, të kënaqemi mi probleme. Shajnë se s'ka met për shtatë zonë me sha me veç. Oj, janë njerëzit prej sha me në fytyrë. Po mirë nuk është mu, ga, mirë nuk është mu gatru mu shaj për zotin fare. Se jena një, jena shqiptar. A jena shqiptar ose jena shqiptar ose? Shqiptare na po a, pse më pse më shan ai tjetri, pse shan kët? Na thajna. Ai që shan me familje kët ato direkt ka greki ka Je, serbe. je, je, je shumë patriot ty Sele, e e di pse të kam shef, Ah, vetëm si je ah, patriot ah, ai zemër. shef. Kenan. E vetmja mënyrë se kam respekt për ty ose ti je patriot, pra si gjë tjetër s'kam, vetëm sh- respektin e ke fitu te Është unë vetëm patriot ti je me taman, patriot. ha, është patriot. Po po, e kam vure, Po, për shqip, faleminderit. edhe ama ama më pëlqen se ndje vetëm i flamur, ndje kuq e zi. Edhe but that's why I like him, you know. Special guy. Ore na vlla. A disa i shëmtutën sela apo kapela, ke pa në herë edhe S'ka të bëj shumë të jam, ka thënë, mos e ec, no. Mos e ec më. E kena një meme, o, pa dhe të më thotë fort çuni ko kishe pa kapele, pse mo kapele. E, zotë më rritë. Pse s'ble shtëpinë në Kamëz ose? Pse s'ble me jetu në Kamëz, do vlla? Unë? Ha. Po pse pikërisht e kam, sa po, mos kam o të blu. Po të vinë të jetojnë në Shqipëri, më ta marrin një shtëpi të jetojnë në Po më Shqipëri. janë rrobat më lirë, për çka? Pse janë tregu më i lirë? O si më? O të vinë në Allia sa në Shkodër, o, ku të dojnë vetë? Ja në Allias, prapë kë. Kozakun? Jo në Allias më shko se do më fut sherr me Kozakun. Po të shkon në Allias. Jo, jo, se blloku shumë. Në thirë, në thirë të shkuar. Pas hajde në Bathore. Në bathore. O kush, o s'do kthesh më kurrë në Shqipëni ti, ha? Ta të liruar. Do shkosh ti jetosh përfundimisht në Shqipëni, më ka thonë. Ja, me jetu, me jetu kushës muj për zotë e madh, s'di më rrejtë, dhe për këtë nënë zbirë shef sot zvarën dhe këta. Jo, jo, me jetu s'muj, unë bona për me shku në 2016, pasha zotën sa hapshim sytë, vishën Po ti ose do kthesh një herë në vendlindje tënde? Do shkoj, po me jetu probleme kam, se 18 vjet nëpër Evropë jam. O bjen sherr, mo, po bjen sherr kot, o, o, o bandit, bjen kot, o, o, kot, kot, s'dina se për shka. Unë do iku do jetoj në Shqipëni. Normal, a ke ble vorre? Nuk kanë po tokë vorre, ta keni? Tokë Ha? vorre. A keni tokë vorre? Si tokë vorresh? O, shumë të vrasin, nuk kemi vra në Shqipëni, njone. Po bie shumë ka shkoj me jetu, si më ka shkoj me vra në shëtem, në Pasha vëlla. lumin, zot të lavazhirit, të kamajerit, të kuzhinierit, deri ku të shrub, shitësi rrobave kemi rënë shumë. Pasha lumin, zot po. Nuk Pasha të për vret të kush, familje. o ara, nuk të vret kush. Jam kënë para, i tashmë kur i shajin e punit, nuk më tha lavazhiri, mos më shesh thamë se tha dy sytë të, të qes njerë. Më për këtë kapën të rreshëm. Që ka e dhe? Ua shok bjen pikë sherret me gjithë me gjithë me gjithë me gjithë Janë tonë trima shok. Dhe e shit kërsasin janë trima tonë. Po të jepet ti. Po biesh me jetu në Shqipëri me konë real gangsta. Ua për me jetu në Shqipëri do të Aron, Ha kusho. për momentin, për momentin sipas gjitha statistikave, në Shqipëri ose në gjitha viset ku jetojnë shqiptarët, vriten mes veti vetëm grupet kriminale. Pasha zotën edhe për parkesh. Edhe për çka? Edhe në parkesh, jo pa unë parkeshin, jo zuna. Normal, normal që si shkojnë çifti i Samit me jetu në Shqipëni, normal që ka me hinë gjak. Normal që shkojnë Unë dikush shqiptar. ka me lek. Normal se këti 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 ndojnë gjobë o vlla. O ndryshe se biznesmenat vujnë aty, njerëz që kanë lek shumë. Ja, pasha zotën e madh jo. Të vetëm Rob shpije në po. në po po. O o shok, unë e kam Me fol kanë për me punën e kanë me trenit. kanë me, me kanë based kë në Shqipëni. Tamam ka eta Sami, Sami pagu gjoba vlla, se se lan rat. Kur ma mirë s'ke fol. Se lan rat o vlla, i thon bie leka se i Po këtë si ja po, bie këtë- dal. a, S'ka mundohem, shko. e di. Bravo, Kam ky të është problemi shok- këtu në Shqipëni. Kam të shok që i kanë ra pishman 100 herë që janë të bo biznes në Shqipëri. Jo, këtë e di, ma është problem shumë i madh, është shumë serioz. O bro, po Po jemi s'merren fol ata për me një shpesh, me mua. të një tjetër. Na si kena, na si kena jetë normale, s'merren me lerët. O, o zën belaja kot o njeri, kotër, kotër për Ata janë shok. ata taksirata, jo, taksirata ndodhin edhe në Europë o kushë. Jo kanë Jo, ma për këtë lansë në Europë, o, o bandit, duhet me kuptu diçka. Në Europë çuna çohen në sabah dhe thonë o zot një mot bëj lek. Okej, Kurse në okej, unë Shqipëri jam rrit. çohen çuna të sabah drejt se thonë o zot më shit në sherr. O, burr. Okej, okej, unë jam rrit në Tiranë vëlla. Unë sa shkoj në Tiranë, në Europë shtëpi nuk më za sharrim asnjëri. Në Tiranë më pak, më pak në Tiranë. Për zotin dal, edhe dal gjithku dhe vetëm më respektojnë i respektojnë. Me nërë familja rën, asnjëri s'ky është tanë me me tamon. Me Europë shtëpi as edhe njëri. Zero. Në Tiranë qenë më pak. Po ha, më burr se një në Shqipëri, në burr. Po për këtë në se para kalove tot. Po për shtëpitë babit më kanë të gjujt njërit se kujtova se kam të më bën atentat, pse më para kalove më vunë mbrapa me drita, pse më para kalove grupin. Pasha këtë e familjes Po tani kujtova hapi se rrugën ti o vëlla, hapi në njërin të rrugën o vëlla. O, bandit, unë jam të të rujt ty, o va, vjen, se nam thotë se më para kalove, unë s'di që është me bo me ta, se s'di ku qa. Kam halle tjerë, o burr, bje belakët. Po para kalove, për pika në vesh. Kush a ka të nalë, ka ik. O, vlla, pse si bojnë se to kanë kësa vrisje? E kam thonë e përsëris. Vesh kur s'don me hu më hu. Vetëm trima se si na, trima janë amerikan, që dhe vratë presidentin. Na, na, na jena trima me, me, me kategorinë zhe. Vrasim lavazhira, vrasim kamajera, vrasim punëtor ndërtimit, vrasim shit shit sa perimesh. Pa leje. Ata, ata që vrasin, vrasin e s'tregojnë hiç. Sam, ma thuj ti qysh 90-ën se nuk e njoh mirë historinë e Kosovës, më fal, unë po foli për Shqipëri, se ndoshta ka i na njohit, po për Shqipëri qysh 90-ën deri në 2025-ën, sa vjet janë Sam? A janë 35 vjet? 35 vjet. Bukur. Në 35 vjet kena dy vrasje. Azem Hajdarin edhe gjykatësin si u vra para dy ditësh. Ma thuj një njeri tjetër të fuqishëm që vra në Shqipëri. I dobti me vra të fortin. Kur? Vetëm i forti Po dobti. njerëz, qa ki, qa ki me vra njerëz fuqishëm kur ata të përkrahin, Po për Me po këtë që në të gjana s'do që munden ta- more, pasha zotin nuk vrasin, më vrasin veç marumin more. Po le mërë se vetëm të marumin e vrasin, o sa më vret i forti dobti në Shqipëri, je kurrë ndryshe, kurrë, veç kështu. O fakt të sam, e kena me statistika, është fakt. I gangsteri vret lavazhirin. Ma e muhabeti. Kur kur Nuk vriten, nuk vriten njerëz. Si mbas fjalëve të miqësisë që i ka mush arkivolet ka herë, po e ka të. Mirë. Po, Po shefi, ton djem nona, ma thoj një as i deputet, as as i i politikan, as i kryetar, pa fuqën. Veç në veti, po mirë. Me rre, me rraf dikon, okej, po kur vjen puna të vrasja, ata të vrasin e s'mirret vesh askush ta bën. Unë unë e quj trim e quj amerikanin shok, quj edhe vetë presidentin, s'ka rrugë hiç. O vlla, vrasin nuk vjen me trokitet era me të thonë kom ardh me të vra. A tjetër më në të, në të kuptua të, po më ka folim statistikat e vrasjeve janë gjithmonë i fortit dobtit, të na. Moroj, për zotin e madh, e, e dënojnë çunat me ka burg përjetshëm, s'guxojnë m'ia thonë një fjalë prokurorit. A ishe trem, ç'a të gjeti? Sot ta za rrugën dikush, me i qind mijë lekë e hek. U kry muhabeti. Po, Po sa njerëz mes po vete, finalet grupet mes botërore vete. Kosova me Shqipërinë? Një një po s'kan met Kosova me Zvicrën. Po e ka vendin e dytë, apo? Nuk e di për zotin. Po, po, e ka vendin e dytë Kosova. Në play-off. Asnjëherë me me Zvicrën gjithmonë kanë met baraz çdo lojë. Po thuj se është, po thuj sa miqësor, o po. Po thuj sa miqësore Zvicra me Kosovën, ose me lujt me Shqipërinë. A po tani janë tonë lojtarë të Zvicrës Kosovës janë. Ja, një është shumë. Po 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 them pra i kanë tonë, jo, po, janë tonë të Kosovës janë. A po a miqësore, Kosovë, Zvicër, ose më thonë Kosovë, Shqipëri, po. E, janë, një është apo, ta ke po në Zvicër. Po shok, në Zvicër drejtora bankësh, unë nuk e di a ka deputet, po për zotën e madh të nas vendet e zyrës shqiptare kishte të Kosovës. Ton, biznesmena, krejt, krejt shqiptarë të Kosovës. Zvicrën e kanë krejt, o. Kanë arrit shumë Zvicër.